E kupton, kam respekt për ty dhe siç kam unë respekt besoj edhe shumë njerëz kanë jashtë. Selin unë e du shumë si vajzë, shumë e zgjuar dhe shumë everything, bota jap dorën. Ç'a me thonë? Ç'a me thonë, o Miro? Po, duhet ku kena shtrajë. Të kuptoj pa komuniku. Ti me Selin kuptohesh me syt, unë vetëm kuptoj edhe pa syt. Nuk e dëgjova se çka kishte thonë Selin atje. Ç'a tha Selin atje, mama? Atje, të tingej. Të tregojnë. Që të më thonë? Ma thunë qa? E cilën pjesë kështu se nuk di pse ta bënë ashtu. Të cilën pjesë Që ishte kur i tregove gjëra për muhabetin me këtë? Po. Se nuk se kam dëgjuar. Shumë keq fare. Po pse çfarë tha? Asnjë gjë nuk tha. Ishte herën e parë që e pash Selin nuk jo, Lendio mendoj që është për gimbët, se ti the e kupton troç, mendosh. Troç. Shumë si mendova. Jo troça, çështu, ama ti edhe nuk e the, po edhe e kupton. Ajo direkt nuk është me lidh fjalë. Asnjë fjalë, foli për 5 minuta nuk dolin. Ishte shumë awkward. Sikur video me Kristin edhe Kursita, e kupton që ishe weird me watch, ishe shumë të e mbrojt vetën, e kupton, sikur nuk ishte për gimbë, ishte për qështë... As nuk e kam kuptu, ishe kënej, nuk doli kurkon, nuk tha asnjë gjë. Vetëm ka përmbledh fjalë, kot. Tashim, do të me marrë qik, me folë me gotat, me morë qik pjata, me i morë këto ushqime se gjunaf. E ti? Për zotën se gjunaf. Por? Jo, në duhet, po. Po cilën gocat?